Four. Hello, may I speak to the manager of Flower Albania? Just a second, please. This is the manager. This is the chief florist of Windsor Castle in Great Britain. We recently ran into a sample of your flowers and decided that they meet the quality set by our royal floral jury. Would you be interested in providing flowers for the decoration of the castle? Yes, yes, yes. How many do you need? 50, 100? I mean the entire castle, sir. Precisely 4,890 pieces. Thank you. Thank you very much. Vjen një qast, kur ju duhet të investoni në rritjen e biznesit tuaj. Union Bank vjen me paketën e re të biznesit të vogël e të mesëm me kredi nga 30 deri në 400.000 euro dhe shërbime bankare me kosto 50% më të ulta. Telefono tani në 0800 0800 dhe merr një ofertë të personalizuar. Union Bank, banka që dua. Çfarë?